Si zakonisht, para se të fillojmë aktivitetet tona, ne shkum dhe konsumuam disa qebapa, si parti e organizuar. Hamami nuk duhet me pas pamjen originale, pamjen që ka pas, mirë po duhet të modernizohet. Edhe si pas ekspertve tonë, është vlerësu që duhet me pas edhe jacuzzi, duhet me qenë edhe me senzora automatik, pra të digitalizohet si i tillë. Kjo është edhe qasja që ne do ta kemi për gjithë trashëgiminë kulturore, pra ta modernizojmë atë dhe s'ka nevojë që ta mbajmë në formën originale. Ne jemi parti e fjalës, jo parti e punës. Kështu që çfarë do fjalë që atyre ju intereson, ata do ta kenë prej neve. Faleminderit.